Shenja dhe zotrin, ju përshëndes, mirë se erdhët në edicionin qendror të lajmeve, drejt për drejt në Channel One. Kreu I Inspektoriatit të Lartë të Deklarimit të Pasurive Adriatik Lala është dekretuar nga kreu I shtetit Bujar Nishani si prokurori përgjithshëm, që pason krye prokuroren aktuale Ina Rama. Ndërko, presidenti Nishani ka dekretuar edhe datën 23 qershor 2013 si dita kur do të mbahen zgjedhjet e ardhshme të përgjithshme. Presidenti Republikës Bujar Nishani ka dekretuar Adriatik Lallën si prokuror të përgjithshëm të Shqipërisë. Përmes një relacioni shoqërues, presidenti Nishani ka sqaruar dhe vendimin e tij për emërimin Adriatik Lallës në krye të institucionit më të lartë të akuzës. Presidenti Nishani ndërmjet disa kandidaturave ka përzgjedhur për funksionin e prokurorit të përgjithshëm zotin Adriatik Lalla, pasi ka vlerësuar eksperiencën e gjatë në strukturat e prokurorisë, institucionin në të cilin ka kryer funksione të ndryshme. Kreu I shtetit ka vlerësuar gjithashtu zgjedhjen e tij konsensuale nga Kuvendi I Shqipërisë në pozicionin e Inspektoriatit të Përgjithshëm të ILDKP-s, institucioni I cili nga partnerët tanë ndërkombëtar është vlerësuar si konsoliduar dhe I pavarur. Presidenti Nishani shpreh bindjen se kjo kandidaturë gjen gjithashtu vlerësimin dhe pranimin jo vetëm të faktorit politik, por edhe të opinionit publik. Ashtu siç ishte parashikuar, mandati të krye prokurorës Ina Rama po I vjen fundi pas dekretimit të Adriatik Lallës, I cili pritet të zërë vendin e saj në krye të organit të akuzës. Presidenti Nishani, pas konsultimeve me partitë politike, paralajmëroi se mandati I Ina Ramës përfundon në 22 nëntor, duke formalizuar edhe qëndrimin e majorancës për këtë çështje, ndërkohë që opozita kundërshtoi vendimin, duke theksuar se mandati I krye prokurorës përfundon më 23 maj të 2013-s, datë kur është dhe afati I përcaktuar në ndryshimet kushtetuese të vitit 2008, ku përcaktohet mandati 5-vjeçar I krye prokurorit. Kreu I shtetit Bujar Nishani dekretoi gjithashtu edhe datën e mbajtjes së zgjedhjeve të ardhshme parlamentare 23 qershor 2013. 23 qershori është edhe data me të cilën kanë rënë dakord edhe krerët e grupeve parlamentare gjatë një takimi me datën 5 nëntor me kreun e shtetit Bujar Nishani. Adriatik Lalla, kreu I Inspektoriatit të Lartë të Deklarimit të Pasurive, ka një karrierë të gjatë në prokurori. Për më tepër ndjekim profilin e tij. Adriatik Lalla është zgjedhur inspektori përgjithshëm I Inspektoriatit të Lartë të Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurive me 9/10/2008 nga Kuvendi I Shqipërisë, me propozim të Presidentit të Republikës së Shqipërisë, dekret datë 14/7/2008. Lalla ka kryer studimet e larta në Universitetin e Tiranës, Fakulteti I Drejtësisë, ku ka marrë titullin jurist. Në muajin janar të vitit 1998, ka filluar karrierën profesionale si oficeri policisë gjyqësore në Prokurorinë e Rrethit Gjyqësor Lushnjë. Më pas u emërua prokuror në këtë prokurori, detyrë në të cilën punoi nga viti 1999 deri në vitin 2002. Nga viti 2002 deri në vitin 2003 ka punuar si prokuror në Prokurorinë e Rrethit Gjyqësor Kavaj. Në vitin 2003 është emëruar drejtues I Prokurorisë së Rrethit Gjyqësor Fier, detyrë në të cilën ka punuar deri në vitin 2005. Nga viti 2005 deri në vitin 2008 ka punuar si zëvendës drejtues I Prokurorisë së Rrethit Gjyqësor Tiranë. Në vitin 2006 zgjidhet antari Këshillit të Prokurorisë dhe nga viti 2007 deri në 2008 ka qenë kryetari Këshillit të Prokurorisë. Më 4 maj të vitit 2010 zgjidhet kryetari I Rrjetit të Ekspertëve të Integritetit, pjesë të cilët janë institucionet përgjegjëse për parandalimin e konfliktit të interesave dhe deklarimit të pasurive për shtetet e Europës Juglindore dhe disa vende të tjera të Europës. Në vitin 2011 ka përfunduar masterin për të drejtën penale në Fakultetin Juridik të Universitetit të Tiranës. Neritan Tabaku është zyrtarisht I pandehur pasi Prokuroria e Tiranës ka hapur hetimet për të, duke I komunikuar akuzat për shpërdorim detyre. Tabaku më në fund është paraqitur në prokurori pas disa refuzimeve që ai I bëri institucionit të akuzës. Gjatë leximit të akuzës nga prokurori I çështjes, mësohet se Tabaku nuk ka pranuar akuzat. Neritan Tabaku do të hetohet për shpërdorim detyre pasi ai nuk ka zbardhur vendimin ndaj Ilir Gjakjes, ku ky I fundit akuzohi për vrasjen e Qerim Malokut në vitin 1999 dhe I akuzuar gjithashtu për vrasjen e kryekomisar Adem Tahiraj. Gjyqtari me mosbardhjen e vendimit ka penguar punën e prokurorisë në apelimin e çështjes. Kryeministri Berisha I cilësoi si dashakeqe deklaratat e opozitës për rritjen e nivelit të borxhit, duke folur në mbledhjen e grupit të Partisë Demokratike. Kryeministri theksoi se akuzat e opozitës ndaj ligjit për ndryshimin e nivelit të borxhit bëhen për përfitime elektorale.
Përpjekja opozitës për të dramatizuar problemin e rritjes e nivelit të borgjit është qesharake. Ka qenë ky komenti i kryeministrit Berisha bërën gjatë mbledhjes e grupit parlamentar demokrat, duke dhënë një përgjigje deklaratave të opozitës se për rritjen e nivelit të borgjit. Berisha tha se akuzat e opozitës ndaj ligjit për ndryshimin e nivelit të borgjit bëhen për qëllime elektorale. Përpjekja e eksponentëve të caktuar të opozitës për të dramatizuar problemin e rritjes së nivelit të borgjit nga 60 në 62.6 është qesharake, qëllim keqe, nuk ka asgjë tjetër, vetëm kërkon të pengoj këtë mazhran dhe këtë qeveri që të garantoj jo rënjën, por rritjen e mirëqenjes ekonomike të qytetarëve shqiptarë. Sepse kushdo që e lexon atë ligj dhe në çdo formë që ta lexoj, konstaton sa i ka një qëllim destinacion madhor, rritjen e mirëqenjes së familjeve dhe qytetarëve shqiptarë. Mëtej, Berisha tha se si pas raporteve ndërkombëtare, Shqipëria renditet në një nga vendet me borxhe jo të lartë. Statusi i kandidatit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian kalon përmes miratimit të dy ligjeve të cilësuar dhe rregullore së kuvendit në Parlamentin Shqiptar. Ndërsa ka qenë i pranishëm në një seancë dëgjimore në Komisionin e Integrimit, ministri i Jashtëm Edmond Panariti deklaroi se BE i kërkon Shqipërisë në mënyrë të drejtpërdrejtë të gjejë gjuhën e konsensusit politik për këtë çështje, ndërsa tha se në raportin e KE evidentohet progresi i shënuar në 12 prioritetet. Për këtë çështje kanë debatuar palët në Komisionin e Integrimit, ku opozita kërkoi që të jepen detaje për qëndrimet e vendeve të BE-s, ndërsa sipas Ulant Ballës, Holanda është deklaruar kundër këtij hapi për Shqipërinë, sipas tij kusht mbetet zbatueshmëria e ligjeve në Shqipëri. Kjo është hedhur poshtë nga mazhëranca në komision, që ka ftuar edhe një herë opozitën të votojë brenda 10 dhjetorit tre ligjet e kërkuara. Përsa i përket qëndrimit e Hollandës, ministri i Jashtëm njoftoi se këtë të martë do të zhvillojë një takim me homologun holandez, ku pritet të zbardhet qëndrimi paraprak zyrtar i 10 dhjetorit. Sekretari i përgjithshëm në Ministrinë e Financave Dorian Teliti deklaroi se nuk është parashikuar asgjë për ndërtimin e parlamentit të ri. Ndërka qeveria ka parashikuar një fond prej 300 milion lekësh për stadiumin e ri, që pritet të fillojë së ndërtuari vitin tjetër. Stadiumi i ri pritet që të nisë të ndërtohet në 2013, ndërkohë që nuk është parashikuar asnjë fond për ndërtimin e parlamentit të ri. Sekretari i përgjithshëm në Ministrinë e Financave Dorian Teliti ka deklaruar se në projekt buxhetin e vitit të ardhshëm është përcaktuar një fond prej 300 milion lekësh, por nuk është parashikuar asgjë për ndërtimin e parlamentit. Kena arsye fondi buxhetor për katse, kurse për sa i përket stadiumit, në tabelat tona ju do shikoni që në programin zhvillimi sportit janë parashikuar 300 milion lekë treja dhe është z projekt më vete stadiumi i ri. Diskutimi i komisionit u përqendrua përsëri në krizën energjetike. E kanë proces. Unë e kuptoj, do endi regulator nuk përzita si gjë. Kanë ndërprer edhe procedurën e rishikimit licencës, edhe procedurën e rishikimit të kërkesa atyre, për ja ta mbaroj. Problemi është që kanë filluar kufizimet e energjisë elektrike nga Tirana dhe pothuajse në çdo rreth të vendit. Ndërprerja e energjisë elektrike e përket së shkuarës është shumë e rëndësishme për biznesin dhe për qytetarët që për gjatë gjithë periudhës dimrit furnizimi të jetë i rregullt pavarësisht problemeve. Sekretari i përgjithshëm në Ministrinë e Financave ka shtuar më tej se do të vijojë rritja e pagave dhe pensioneve edhe për 2013, ndërkohë që do të ulen shpenzimet për administratën nga 5.2% në 5%. Ndërkohë që në Komisionin për Veprimtarinë Prodhuese është diskutuar për fondin e përcaktuar për Ministrinë e Ekonomisë, e cila është përfaqësuar nga sekretari i përgjithshëm Deal Dervishi. Ndërkohë përfaqësuesit e opozitës janë përqendruar në çështjen e privatizimit të Alpetrolit. Eduard Shalsi ka kërkuar shpjegimin në lidhje me skadimin e afatit. Gjithashtu pa përgjigje u lan edhe çështja e krizës energjetike dhe 10 investitorëve të huaj. Komisioni i la afat Ministrisë së Ekonomisë që të kthejë përgjigje me shkrim brenda javës. Pas qeverisë dhe presidenti i vendit Bujar Nishani ka kërkuar hetim të pavarur për ish prokurorën e gjykatës së Hagës Carla Del Ponte. Kreu i shtetit shqiptar thekson se dalja në pa e së vërtetës në lidhje me këtë çështje i shërben drejtësisë ndërkombëtare. Kryeministri i vendit Seli Berisha kërkoi nga ish prokuroria e gjykatës së Hagës Carla Del Ponte të pranojë hetimin ndërkombëtar.
Duke folur në mbledhjen e grupit demokrat, kryeministri shpreu edhe njerë qëndrimin e qeverisë shqiptare për procesin hetimor ndaj ish kryeministrit të Kosovës Ramush Haradinaj. Ndërsa deklaratat e fundit të prokurorëve të njohur të kësaj gjykate nxjerrin në pas se këto kanë qenë pazare midis prokurores Del Ponte dhe Beogradit. Ky vendim është marrë për të kërkuar një hetim të pavarur për prokurorën e Hagës Carla Del Ponte, pasi personalitete kryesore të prokurorisë së gjykatës ndërkombëtare në Hagë kanë bërë deklarata në të cilat pohojnë se akuzat ndaj ish kryeministit Haradinaj kanë qenë pazare midis prokurores Del Ponte dhe Beogradit. Unë i bëj thirrje zotit Del Ponte, në interesin më të mirë të reputacionit të institucionit të akuzës gjykatës ndërkombëtare, në interesin më të mirë dhe të saj, të pranoj dhe vetë hetimin e pavarur, sepse këto deklarata të kolegëve të saj më të afër përbëjnë një akuzë shumë të rëndë, jo vetëm rrafshin personal për zonjën Del Ponte, por për mënyrën se si ajo drejtoi dhe menaxhoi një proces shumë të rëndësishëm. Duket se ajo ka vepruar mbi konceptin se në Ballkan nuk ka agresor dhe viktima, por të gjithë janë edhe agresor dhe viktima. Një koncept absolutisht fals. Pas qeverisë, edhe presidenti i vendit Bujar Nishani ka kërkuar hetim të pavarur për ish prokurorën e gjykatës së Hagës Carla Del Ponte. Ndërsa ka përshëndetur sërish vendimin e gjykatës për lirimin e ish kryeministrit të Kosovës Ramush Haradinaj, kreu i shtetit shqiptar theksoi se dalja në pas e vërtetës në lidhje me këtë çështje i shërben drejtësisë ndërkombëtare në përgjithësi dhe besueshmërisë së gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë. Presidenti i Republikës Nishani kërkoi që institucionet ndërkombëtare përkatëse të kryejnë një hetim të pavarur ndaj ish prokurores Carla Del Ponte në lidhje me pretendimet e ngritura për rolin e saj në hetimin ndaj zotit Ramush Haradinaj dhe bashkëpunëtorëve të tij. Alianca Kuqezim mbështet qëndrimin e Partisë Socialiste mbi vendimin e Këshillit të Ministrave në Vlorë në përkujtim dhe përçim të idealit që kishte qeveria e Ismail Qemalit. Ne i themi shtetasit Berishat që kryeson qeverin para se të hap atë derë të asaj ode shqiptare, para se të ulet në atë poltron dhe ndonjë se të shënjë, para se të flasë për historinë, duhet me dojë mos që të kërkoj falje të gjithë shqiptarve në shtetin amë dhe ata në Kosovën e më vetme që është Shqipëria e dytë, shqiptarve në Iliritën, në Macedoninë Perëndimore, në Malë të Zi, në Luginën e Preshevës dhe të Çamërisë e në diasporë. Të mos ulet aty në atë odë dhe në atë poltronë, për t'ja filluar sërish me mashtrimin e flamurit të Qytetit Kombëtare që e pam të arrokte në ditët e Fesës, për t'u fshehur ndaj tradhtisë të tij tani më të dëshmuar. Vijojnë kërkimet në liçenin e Shkodrës për gjetjen e peshkatarit i cili rezulton i zhdukur që prej ditës së djeshme. Bashkim Osmani, 41 vjeç, ka dalë që prej ditës së djeshme për të peshkuar në liçenin e Shkodrës, por që atëherë nuk është kthyer në shtëpi. Familjarët të shqetësuar për mos kthimin e tij e kanë denoncuar zhdukjen e 41 vjeçarit në polici, e cila më njëherë ka nisur kërkimet për gjetjen e tij. Forcat e policisë dhe banorët e zonës po vijojnë kërkimet tek vendi i quajtur shtëpia e peshkatarit në fshatin Jubic të Malësisë së Madhe, pasi aty dyshohet se 41 vjeçari mund të jetë mbytur. Vllai i 41 vjeçarit ka rrëfyer se e ka parë varkun e bashkimit rreth 400 metra në thellësitë e liçenit dhe në të nuk ndodhej askush. Qeveria do vijojë të mbështesë personat me aftësi të kufizuara, si dhe do të bëjë të mundur që në buxhetin e 2013-s të mos ketë ndërprerje të pagesave të personave në nevojë. Deklarata vjen nga ministri i Punës, Çështjeve Sociale dhe Shanseve të Barabarta, Spiro Ksera. Rritja e vazhdueshme e aksidenteve rrugore, të cilat shkaktojnë plagosje dhe aftësi të kufizuar te popullsia e re,
dëmtimet dhe traumat afatgjat. Rritja e sëmundjeve të reja që shkaktojnë aftësitë kufizuar ka bërë dhe rritjen drastike të përfituesve. Në qoftë se në vitin 2005 kishim në skem 9415 vepër, në fund të vitit 2011 ky numër është 11688. Në qoftë se parat e tetraplegjikët në vitin 2005 ishin vetëm 746, në vitin 2011 numri arriti në 5725. Personat me aftësi kufizuar mendore dhe fizik nga 40131 në vitin 2005, në vitin 2011 arriti shifra 48906. Invalidët e punës nga rreth 40000 në 2005-ën kanë arritur 59813 në vitin 2011. Në qoftë se në grupin përfitues të verbër dhe pak mendor dhe fizik rritja është natyrale, në grupin tjetër para tetraplegjikët dhe invalidët e punës nga 40746 në 2005-ën në 65538 kemi një rritje mesatarisht 25000 përfituesish. Kjo rritje u realizua fal politikave prioritare të ndërmarra nga qeveria për të zgjeruar skemën me qëllim që të përfitojmë sa më shumë persona që prej vitesh ishin të haruar dhe të mbyllur brenda dyerëve të shtëpive në presionin edhe të vet mentalitetit të shoqërisë shqiptare, por edhe të haruar nga qeveritë e mëparshme të Partisë Socialiste. Qeveria shqiptare për një legjislacion gjithëpërfshirës ratifikojnë konvendën e personave me aftësi kufizuar, ku ajo që ka konsiderohet si më thelbësore në këtë aspekt është ndryshimi i qasej ndaj konceptit të aftësi kufizuar nga modeli i mëshirës dhe bamirësisë dhe trajtimit në si çështje mjekësore në model të të drejtave të njeriu. Buxheti vitit 2013 jo vetëm garanton indeksimin e vazhdueshëm të pagesave, por do zhdëroj vlerësimin e pasqisë nga modeli mjekësor në ato mjeko-social për të zgjeruar akoma më shumë numrin e përfituesve, por edhe me uljen e abuzivitetit të skemës do krijoj rritjen e përfitimeve. Kampioni shqiptar i boksit Kreshnik Qato zbret përsëri në ring për të mbrojtur titullin kampioni anglis. Përgatitjet për ndeshjen boksieri i 10 titujve botror do t'i fillojnë në Francë, ndërsa në intervistën dhënë për Ora News, a i ka falënderuar promotorin e ti, Yllin Droqi, për mbështetjen e pakufizuar si edhe kompaninë Yldon. Boksiri një orë shqiptar Kreshnik Qato shprehet se më një shkurtaj do të zbresi sërish në ring për titullin kampioni anglis. Unë kam dalur kampion Anglie para disa muajsh edhe normalisht ai titull të mbrohet. Edhe ishte planifikuar të mbrohesh në 10 orë këtë muaj. Edhe fati ishte domethënë që për mua që unë kam dëmtuar, jam dëmtuar në stërvitje, kuptohet, edhe nuk mund ta realizoj këtë vit. Edhe është menduar bashkë me zotin Yllin Droqi që të ne ta bëjmë me një shkurt në Londër, sepse atje na pëlqen dhe na përshtatet, normalisht jemi titull anglez për atje i përket. Edhe shpresojmë që do ta bëjmë në Londër me një shkurt. Edhe kjo është ambicia jonë për momentin, po padyshim dhe them prapë që nuk mund t'i refuzojmë dhe oferat e tjera që mund vinë nga më të mëdha, se zgjidhet që një vjetër e mirë që i brenda titullit anglez nuk mund të t'i refuzosh. Boksieri i mbështetur fuqishëm nga kompania Yldon uron shqiptarët dhe me rastin e 100 vjetorit të pavarësisë. Për 100 vjetorin unë ndeshë të falenderoj gjithë shqiptarin, ku doj që ndodhen, nga Kosova në Malzi, nga Presheva, në gjithë troja shqiptarë ku janë, do më thënë që një bashkim shumë i shpejt jetë për ne. Unë e thash edhe e kam thënë gjithmonë që para flamurit jam lutur shumë për para ndeshës që të them të fitoj edhe mos t'ja ullë kokën shqiptarisë që më ndjekin mua. Kurse tani lutem Zotin që këto ku ka të rojvisë shqiptare të bashkojnë sa më shpejt. Shqiponia Kuqezi Kreshnik Qato nuk mund të lërë pa përmëndur dhe mbështetjen e suportin e promotorit të ti Yllin Droqi, por dhe punën e palodhur të trenerit të ti. Falënderimi i parë i takon Zotit Yllin Droqi, jo vetëm që më ka përkrahur mu gjatë këtyre 7 viteve që ne bashkojmë bashkë, por edhe imazhin e boksit profesionist shqiptar, i cili e ka bërë të njëjtë nëpër botë, pavarësisht punës time që unë kam në zanatin tim, por ai si njeri e ka bërë të madhe shumë. Padyshim trajnerin tim Agi Malili, që është një nga trajnerët që më rri pranë, edhe Nicole Rifat nga Franca,
padyshim nuk mund t'i la përmendur edhe tifozërin tim që kam shumë mrekullueshme dhe anglezët vetë habitën kur un bëj ndeshje me ato tifozërit mrekullueshëm. Kreshnik Çato do të zbresi në ring më një shkurt për të rimbrojtur kështu titullin kampioni anglis, ndërkohë që përgatitjet do t'i vijojë sërish në Francë. E ndërsa takimi i radhës me kryeministrin serb Ivica Dačić dhe atit Kosovës Hashim Thaçi pritet të zhvillohet nesër në Bruksel, mediat kosovare raportojnë se më 10 dhjetor parashikohet që Kosova dhe Serbia të vënë në zbatim marrëveshjen për menaxhimin e integruar të kufirit. Kosova dhe Serbia do të vënë në zbatim marrëveshjen për menaxhimin e integruar të kufirit brenda datës 10 dhjetor. Mediat kosovare raportojnë se për këtë kanë nisur puna duke dërguar makineri të rënde të kompanisë Bengerej në vend kalimin e Merdarës. Makinerit po bëjnë gati hapësirat ku do të vendosin objektet e përkohshme. Në të njëjtën kohë, makinerit ndërtimore të kontraktuara nga serbët po hapin dhe po rrafshojnë terrenin edhe në rrugën Jarinj-Rudinc, ku do të lokalizohen punonjës të përbashkët të policisë dhe të doganës. Pikat e përbashkëta doganore në Merdar dhe Bërnjak është duke i ndërtuar pala kosovare, ndërsa pikat në dheun e Bardh dhe Jarinj është duke i ndërtuar pala serbe. Marrëveshja për menaxhimin e integruar të kufirit e arritur në Bruksel do të zbatohet edhe në dy pikat të tjera ekzistuese. Për këtë projekt do të bisedohet edhe në raundin e ri të dialogut gjatë takimeve mes kryeministrave Hashim Thaçi dhe Ivica Dačić, që është paralajmëruar për të martën, dhe që në rend të ditës do të ketë zbatimin e marrëveshjes për menaxhimin e integruar të kufirit. Borut Pahor është zgjedhur në postin e presidentit të Slovenisë. Ish-kryeministri i Qendrës së Majt fitoi në raundin e dytë të zgjedhjeve presidenciale që u mbajtën një ditë më parë. Zgjedhjet presidenciale në Sloveni të mbajtura gjatë ditës së dielli dhanë një mandat presidencial ish-kryeministrit Borut Pahor, i cili mundi presidentin në detyrë Danilo Turk. Sipas sondazheve, Pahor ka marrë 67% të votave dhe rivali i tij 33%, ndërkohë që pjesëmarrja ka qenë më e ulët se sa në raundin e parë. Zgjedhjet presidenciale u mbajtën në sfondin e një krize ekonomike dhe të një pakënaqësie popullore në rritje, që shkaktoi edhe protesta të dhunshme gjatë fundjavës. Megjithatë, posti i presidentit nga ana tjetër, që ka një mandat 5 vjeçar në krye të shtetit, është kryesisht honorifik. Slovenia u bashkua Eurozonës në 2007, kur u konsiderua dhe një nga ekonomitë në rritje më të shpejtë të bllokut, por është goditur rënë nga kriza financiare globale për shkak të varësisë së saj të madhe nga eksportet. Tani vendi përballet me recensionin, rënjen e eksporteve, tkurjen e shpenzimeve të brendshme për shkak të shkurtimeve buxhetore dhe rritjen e papunësisë. Bankat janë gjithashtu në vështirësi për shkak të kredive të këqija. Shumë sloven janë të zemëruar me masat e ashpra antikrizë që po implementohen nga qeveria e qendrës së djathtë, të cilën e akuzojnë edhe për korrupsion. Praga është ndalesa e pare e turneut europian të sekretares amerikane të shtetit Hillary Clinton. Pjesa e agjendës së Clinton janë takimet me udhëheqësit çek për të biseduar kryesisht mbi energjinë. Sekretaria amerikane e shtetit Hillary Clinton ka arritur në Pragë në ndalesën e saj të parë të një turneu europian. Departamenti i shtetit tha se Clinton pritet të takohet me udhëheqësit çek për të biseduar mbi forcimin e pavarësisë së energjisë çeke. Clinton do të përpiqet të bindë çekët që të zgjedhin kompaninë amerikane Westinghouse kundrejt Amstroy Export të Rusisë për të ndërtuar një projekt të ri bërthamor me vlerë prej miliarde dollarësh në centralin bërthamor në Temelin. Përveç programit bërthamor, zyrtarët amerikanë do të kërkojnë që çekët të reduktojnë vartësinë e tyre të energjisë nga Rusia. Republika Çeke aktualisht merr shumicën e importeve të saj të energjisë nga Rusia. Pas Pragës, Clinton pritet të vizitojë Brukselin për të marrë pjesë në një takim të NATO-s, u edhe do të zhvillojë një takim me ministren e jashtëm të Pakistanit, Hina Arabani. Turneu i Clintonit do të përfshijë gjithashtu edhe ndalesat në Irlandë dhe Irlandën Veriore. Planet e qeverisë izraelite për ndërtimin e 3000 banesave në Jeruzalem dhe Bregun Perëndimor mund të konsiderohen goditje fatale për procesin e paqes, ka paralajmëruar sekretari i përgjithshëm i OKB-s, Ban Ki-moon.
Sekretari përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara, Ban Ki-moon, ka paralajmëruar për një goditje fatale për paqen, nëse Izraeli ndërton mira njësi të reja banimi për kolonët hebrejnë në tokën, të cilët palestinezët duan të ndërtojnë shtetin e së ardhmes. Në një deklaratë të Kombeve të Bashkuara, thuhet se plani i Izraelit për ndërtimin e tre banesave të reja rrezikon shkëputjen e plotë të Jeruzalemit lindor nga pjesa tjetër e Bregut Perëndimor. Njoftimi i Izraelit për ndërtimin e banesave erdhi një ditë pasi Asambleja e Përgjithshme votoi me shumicë dërmuese për të përmirësuar statusin e palestinezëve në organizatën e Kombeve të Bashkuara, duke u bërë një shtet vëzhgues si përhershëm jo antar. Izraeli ka intensifikuar presion, duke njoftuar se ka pezulluar edhe 100 milion dollar që i ka borx palestinezëve për taksat. Planet e kryeministrit Netanyahu mund të shtyjnë Londrën dhe Parisin që të dorëheqin ambasadorët e tyre nga Izraeli. Palestina mori 138 vota pro, 9 kundër dhe 41 absenim për statusin e ri të saj në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, që kundërshtohej nga Shtetet e Bashkuara dhe Izraeli. Gjykatësit egjiptian nuk do të mbikëqyrin referendumin e 15 dhjetorit mbi projekt kushtetutën. Vendimi i marrë në mbledhjen e bordit të klubit të gjyqtarve është pasojë ngërçje të krijuar mes presidentit Mohamed Morsi dhe gjyqësorit të shkaktuar nga dekreti 22 nëntorit i cili zgjeron pushtetin e presidentit. Gjykatësit egjiptiani ka shpallur si të hapur presidentit Mohamed Morsi duke njoftuar se nuk do të mbikëqyrin referendumin e 15 dhjetorit mbi projekt kushtetutën. Agjencia shtetërore e lajmeve njoftoi se vendimi është marrë në mbledhjen e bordit të klubit të gjyqtarëve që mbajt në Kairo. Masa erdhi pas ngërçit të krijuar mes presidentit Mohamed Morsi dhe gjyqësorit të shkaktuar nga dekreti 22 nëntorit i cili zgjeron pushtetin e presidentit. Më herët, dielën gjykata e lartë e Egjiptit ka shtyrë një seancë në të cilën duhet të shqyrtonte ligjshmërinë e një paneli që ka hartuar kushtetutën e re. Gjykata e lartë kushtetuese tha se demonstratat publike nga mbështetësit islamik të Morsit bën të pamundur punën për gjyqtarët. Rreth 100.000 mbështetës të Morsit u mblodhën në Kairo dhe qytete të tjera. Me portretet të tij nëpër duar dhe parulla si duam ligjin e Zotit, ata mbështesin kushtetutën e re të vendit. Sipas analistëve ndërkombëtar, Egjipti ndodhet në udhkryqje dhe mundësia që vendi të shkojë drejt një regjimi të udhëhequr nga ligjet fetare është jetë e madhe. Ka qenë gjithçka kishim përgatitur për këtë edicion, ndërkohë që transmetimet tona mund t'i ndiqni live edhe në websajtin tonë, adresën channelvizuan.al. Unë ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen, bashkë për u pafshim.